Në qendrën spitalore universitare Nën Tereza deri më tani janë kuruar nga COVID 17 fëmijë, ndërsa vjojnë të jenë të shtruar në spital 10 fëmijë të infektuar me COVID. Në përgjithësi fëmijët e kalojnë më lehtë se të rriturit virusin. Statistikat thonë se në oksigjen janë futur të gjitha moshat duke filluar nga një muajshe, ku janë hospitalizuar deri në 14 vjeç, ku ka patur dhe një fëmijë të intubuar në repartin e terapisë infektive dhe fatmirësisht pati ecuri të mirë dhe u shërua. Terapia që përdoret te fëmijët është e njëjtë si ajo e të rriturve, si për shembull antibiotikoterapinë e të tjera. Ka dhe disa antibiotik që nuk përdoren në raste të fëmijëve.